Big Brother VIP Kosova ka arë për herë të parë në Kosovë, edhe është një gjë shumë e mirë, se nuk e kemi pas edhe për një mena u ka nevojit. Informacionet ka mënyra të ndryshme se që shqimari, me qenë se po flasim për Big Brother, ka shumë gjana që na i shohim edhe përmes televizionit ose përmes produksionit brenda na marrim informacione shumë. Ndërsa në rastet e tjera të showbizit, ka mënyra të ndryshme, për shembull përmes telefonatave, përmes burimeve, ka shumë mënyra Keni ku kriju mundesh me, tashmë burimet tash e e kemi juja. kriju se ka një kohë gjatë që unë e merrna me gazetari ose me showbiz, edhe normalisht që na njerëz të njohim edhe burimet, i njohim edhe familjarët e personave të caktuar, kështu që informata sot është e lehtë me u marrë nëse veç je interesuar ose luftan për çat informacion, me e marr masa ne me plasu me publikun.